Forca të ndërhyrjes së Shpejtë dhe Shqiponja kanë zbarkuar në Nikël e Tapizë gjatë mëngjesit të sotëm. Ashtu si dhe ditën e djeshme, ku dhe u shoqëruan disa persona, aksioni po vijon në kuadër të kontrolleve për kapjen e personave me precedentë penal dhe të shpallur në kërkim. Siç njofton korrespondenti ynë në Fushkruj, janë afro 100 efektiv të FNSH-s e Shqiponja në aksionin që ka nisur rreth orës 5 të mëngjesit dhe kontrollet janë përqendruar në disa banesa e biznese, ku dyshohet se mund të fshihen persona me të shkuar kriminale.